Përshëndetje të gjithëve. Për të gjithë ndjekësit e rinj që janë bashkuar kanalit tim në YouTube, sot unë do përgatis reçel kumbulle. Është një recetë e thjeshtë, përgatitet shumë shpejt, kërkon shumë pak punë dhe sigurisht ka kosto të ulët. Pa diskutuar që është një reçel që rron më shumë se një vit. Ktu kam kumbulla, në këto momentu nuk i kam peshuar, pasi t'i pastrojmë nga bërthama, atëherë do t'i peshojmë. Pastrojmë nga bërthama, i presim në pjesë të vogla dhe i vendosim në një tenxhere. Duke i pastruar nga përthamat dhe duke i prerë. Kështu do vazhdojmë radhë me të gjitha kumbullat. Pasi i peshuam, i vendosim në tenxhere, janë 1 kg e 500 g me kumbulla dhe 600 g me sheqer. Shtojmë një gotë të ujit me ujë sigurisht dhe i zijmë avash avash për 2 orë. Gjatë sirjes, natyrisht që do i përzijem her pas here. I gjithashtu kur temperatura është e ulët, nuk rrezikojmë që reçeli të digjet. Është ende shurupi i hollë, vazhdojmë me sirjen. Nuk i vendoset kapaku, kapaku vendoset vetëm në momentin e parë sa të filloj të vloj dhe më pas iqet kapaku. Jemi në fund të sirjes, edhe pse duket shurupi pak i hollë, po kur ftohet, ai trashet më njëherë. I shtojmë lëngun e një limoni, nëse nuk keni limon, atëherë mund t'i shtoni limon tos. Do ta aromatizoj me gjethe barbaroze, por fare mirë mund të bëhet edhe me vanilje nëse nuk i keni këto gjethet e barbarozës. I zhysim në reçel dhe i lëm edhe 5 minuta të tjera të vlojnë që të lëshojnë aromën e tyre gjethet e barbarozës. Pasi e kemi larguar nga zjarri, me njëre vendosim në kavanoza qelqi. Duhet pa tjetër që kapakët të jenë të rinjë që të bëhet pothitja hermetike e tyre. Do t'i mbushim kavanozët plot dhe më pas do t'i filetojmë kapakun. Mund t'i fusim edhe gjethet e barbarozës brënda, por edhe mund t'i largojmë nëse na bezdisin gjatë konsumimit. Por ato duken dhe mund t'i eqim edhe në momentin që konsumojmë reçelin. E mbushim kavanozin plot, i filetojmë kapakun, e kalojmë një në anë të kundër dhe më pas në hanën e durë. Janë tepër të nxehta kavanozët, ndaj përdorim një peshqir. I kthejmë me kapakun poshtë dhe vazhdojmë me mbushjen e kavanozit tjetër. Edhe kavanozin tjetër do ta vëmë me kapakun poshtë, do t'i lëmë deri në momentin sa të ftohen plotësisht. Unë zakonisht i lëj gjithë natën dhe ditën tjetër i kam gati për të vendosur në bodrumin e shtëpisë time. Si u thash edhe më parë, është një reçel që rron më shumë se një vit, nuk kërkon frigorifer dhe shumë i shijshëm. E lëm të pushojnë deri në momentin sa kavanozët janë ftohur plotësisht. Unë një pjesë të reçelit e kam vënë edhe në një kup për të treguar dhe konsistencën e reçelit të përgatitur kur ftohet, duket trashësia e reçelit. Si e shikoni, jam në ditën tjetër, kapakët janë tepër të puthitur, nuk kanë lëngështuar, nëse nuk është bërë puthitje, atëherë ato do lëshojnë lëngje në anë. Kjo është dhe konsistenca e reçelit, si e shikoni, është tepër i lidhur dhe sigurisht shumë i shijshëm. Të dashur miq, kjo ishte dhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.